Kjo që ndodhi sot, ishte e paralajmëruar në mënyrë të përsëritur nga vetë Edi Rama. Dhe momenti u zgjodh për të mbuluar në një mënyrë ose një tjetër zbulimin se numri dytë në listën e Durrësit Jurgis Kyrbja i vendosur filmas të parit në gjini ishte një kriminel i sponsorizuar nga njëra nga dy shtëpit mafioze më të rrezikshme të Durrësit dhe të Shqipërisë, Avdylajt. Ishte një kriminel që fshihte, mbronte, strehonte një gjelat, një kasap të vërtet që ndau në pjesë trupin e janë prengës të rëmbyrë nga banda e Kyrbjes dhe Edi Ramës. Kyrbja që është fëtyrë e vërtetë Edi Rams u dëshmon shqiptarve sa ata që vrasin njerëz, ata që coptojnë trupa njerëzish, ata kanë si strep pushtetin aktual. Por duhet të them këtu dhe njëherë se më shumë se Kyrbja është tavla mballa. Është ky kriminal që Altin Hajrat që i vendosën lulzim kullës tritolin për ta ekzekutuar në mes të ditës, në mes të qytetit. Vrapoj t'i lironte me vatstakën dhe i liroj. Njëri është minister, tjetëri është antari KLP-s. Kyrbja është vërtet fëtyra e këtij sistemi, e kësaj partie, por më e zezë se kjo fëtyrë është vetë Edi Rama, i cili në bisedat e ti me Sky ICC dhe Ankroçat dëshmon se është një bashkëpunëtor kryesor me organizatat më të rrezikshme kriminale të Europës dhe të botës. Në këto përmasa është Olsi Rama, një kriminal tjetër, eksponent kryesor i bandës Hakmarrja për Drejtësi, klanit shqiptaro-kolumbian të Xhibrakës.